Ne jemi një moment shumë decisiv, shumë kyç. Shqipëria është shumë afër hapjes e negociatave me Bashkimin Evropian. Dhe kjo është një ngjarje shumë e rëndësishme. Jo vetëm Shqipëria hyn në instabilitet politik, por e përkthyrën ato interesa që kanë vetë njerëzit. Do të thotë më shumë financime nga Bashkimi Evropian. Një shpresë e madhe dhe mundësi e madhe është që progresi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian sjell më shumë mundësi për financime. Pra është një problem jashtëzakonisht i rëndësishëm. Dhe pikrisht opozita, duke ditur këtë, është hedhur në insult frontal si opozitë, Partia Demokratike. Duke parë që nuk kanë asnjë shpresë për të bindur qytetarë shqiptar, pse ata meritojnë të qeverisin. Kanë filluar një fushatë shpifjesh, sulmesh, denigruese ndaj qeverisë së Edi Ramës. Dhe këtë bëjnë, shkojnë ankohen te i huaj. E filluan me ish-ministrin e Brendshëm, e vazhduan me ministrin sot të Brendshëm, tashi po dalin po mësulmojnë dhe mua të lidhur me drogën. Pra po të shikoni, ata njerëz sulmojnë të gjithë ministrat dhe deputetët kryesor të Partisë Socialiste. Të gjithë njerëz që kanë një peshë elektorale, që kanë kontribuar për fitoren e Partisë Socialiste, qëllimi i Partisë Demokratike është nxirja, goditja me lloj-lloj shpifjes e tyre. Kjo është thjesht tash për të kryer një tymna, për të shpifur të tuet me një vetëm qëllim. Qëllimi vetëm është të sabotohet procesi i integrimit. Do të thotë më pak investime për qytetarë shqiptarë. Pra qëllimi është të lihen në mundësitë vështira, qeveria shqiptare mos ketë shumë mundësira ekonomike.